Përshëndetje, vazhdojmë edhe me një detyrë të metoda e zgjedhjeve të ekuacioneve lineare me dy të panjohura, metoda e koeficientëve të kundërt apo metoda e mbledhjes. Tash e kemi një rast që është pak më ndryshe, domthonë tash këtu e kemi edhe një koeficient m. Një koeficient m, shpesh herë në për detyrat shkollës mesme, po edhe fakultet, bëhet pyetje, ose është pyetje detyra është dhe të shqyrtohet funksioni për vlerat të ndryshme. Cilat vlera guxon mi pas, cilat vlerat nuk guxon mi pas. Kështu që ne e marrëm, domthonë ky si koeficient e zgjedhëm ekuacionin me metodat që i dim, në fund tani pi zgjedhjeve aty të këshyrëm domthonë zgjidhjet, edhe tani e vlerësojmë cilën vlerë guxon me pas, çka guxon me plot, cilat janë zgjidhjet në bazë tij, ashtu kështu bëra. Metoda e koeficientëve të kundërt është tash këtu kemi y, njënin e shëmzojmë me minus y, të parin e shëmzojmë me minus 1, edhe kemi minus mx minus y është e barabartë me minus 1, e dyta është jetë e njëjta, 2x plus y është e barabartë me 2. Vazhdoj. Tash ekuacionin e parë e lëjmë ashtu siç është. E kemë minus mx minus y është e barabartë me minus 1. Tash i mbledhëm për ekuacionin e dytë, i mbledhëm. Pse i mbledhëm? Se tani eliminohet kjo, domthonë minus y plus y. Vazhdojmë i mbledhëm. Këto dy i mbledhëm, domthonë kemi 2x plus 2x plus ose minus mx. Y minus y është 0, edhe kemi 2 minus 1 është 1. Ekuacioni i naltë, po shive që është mx minus minus minus, për çështje që domon me po pozitive, mund me shumëzu këtë parin me minus 1, edhe del mx plus y është e barabartë me 1, poshtë shka kim, që është e përbashkë për 2x edhe për m, pra është e barabartë me x-i, çka kim, e kim 2 minus m është e barabartë me çka? Me 1. Vazhdojmë zgjedhjen e tyre, e pra jetë ashtu që është mx plus y është barabartë me 1, poshtë, pasi që x-i është e shumëzuar me 2 minus m, atëherë për me gjetë x-in e pjestojmë ekuacionin e dytë me 2 minus m. 2 minus m. Pra x-i është e barabartë me 1 thyje për 2 minus m. Tash e kemi zgjedhë, kjo është forma, domthonë x-i varet pi m-it. Qëtë x e zavendësojmë të ekuacioni parë, edhe vazhdojmë, e kemi m herë. Në vend të x-it e kemi 1 thyje për 2 minus m plus y është e barabartë me 1. Poshtë e kemi x-i, ashtu kështu kam jetë 1 thyje për 2 minus m. Vazhdojmë edhe pak. m thyje për 2 minus m është, po thojmë, i njohur, e qesëm nënën e kundërt, e kemi minus m thyje për 2 minus m, pra e kemi y është e barabartë me 1 minus m thyje për 2 minus m. Poshta është x-i, është e barabartë me 1 thyje për 2 minus m. M-rusi përbashkë për 2 minus m edhe nishi është 2 minus m. Nishin 2 minus m shkon 2 minus m, 2 minus m herë 1 është 2 minus m, minus 2 minus m-in 2 minus m shkon 1, 1 herë minus është 2 minus m,
Edhe vazhdojmë edhe pak. Y është e barabartë me 2 minus minus 2. Minus 1 është minus 2. M është e barabartë me 2 minus M. Edhe është y është 2 minus 2. 2 minus 2 më 3 për 2 minus M. A x është e barabartë me 1 thuje për 2 minus M. Çka tash në fund mund me shkru. Zgjidhjet e ekuacionit janë x është 1 thuje për 2 minus M, ndërsa y është 2 minus 2M thuje për 2 minus M. Zakonisht në fund edhe do të me bëj një farë me shqyrtu, me shqyrtu për cilat vlera guxon nuk kon, për cilat vlera nuk guxon. E dim se me pjestu me 0 nuk është e lejuar. Pjestimi me 0 do më nuk guxon, kështu që 2 minus M nuk guxon, i thujmë më kon vlera 0. Vazhdojmë e zgjedhëm imin e qesëm në atom plus M, dyshi nuk guxon më kon do më kon. Zgjidhjet e këtij ekuacioni janë 1 thyer për 2 minus M, bazë me 2 minus 2M, me kusht që M nuk guxon më kon 2. Pra, çka kemi më këto? Tash ti lirisht me M, mund me azarën su vlerë, ndesh 1, ndesh 0, ndesh çfarë do vlerë, këtu kemi zgjedh sistem të pakufishëm të zgjidhjeve. Kjo është pak a shumë mënyra kur është e dhënë përmes koeficientit, zakonisht nivelet shkollës mesme po në fakultet, kjo është praktik e shumë profesorëve që do me ditë si studenti se këtu me një detyrë mirën, do më thonë e gjykon profesori se sa studenti ose nxënësi ka mujt me kuptu këtë një pjesë të një lami të saktuar. Ju falenderit për vëmendjen, shihemi në tema tjera, në skarime tjera. Kalojmë mirë.